Hajde Stenda, hajde Stenda, să scumpe vesti plofica për dor. Hajde Stenda, kolega imi. Hajde Stenda. Stenda jogurt zhileta. Hajde Stenda me kausha për zonja dhe zonjusha. Kikiriki, që e ka angër të fiki, na fiki, dere na fiki, da fiki, kikiriki, ti kiriki mi. Hajde Stenda, kusho keq, edhe kusho mirë, pse jo? Ku koleg? Je sefte sa kom bobe sot? Halo? Jo bre, jenë mush shër njerëzit. Jenë mush, shpëllun. A vesh një Stenda me gjitë sot na 5.000 se fërt janë kam vim porët bre? 5? Jo po 7. 7 ha? Po, 7.000 se një skin. A me bo me nalu 2 Stenda, një 14.000 se sot. Edhe aqes një drek pacientit. Po të halde një drek aqes. Pishpi e thëm, shka për dërn me hongër. A e një kësajde? O po, hajde bërë, hajde bërë. Hajde, hajde. Ka i keni burat. A i mirë si e? Që shi e? A mujt? Bat, a mujt e? Që, a vlët jo. Që, si, urdhë? A fella? Jo, jo, a fella vullë. Vëshëna. Bat, a i mirë? Mirë, fati mirë. Apo lollësh? Olo, i tanat ka pak, po po. Mirë, kë kështu për nejë si jo dhe këtë mirë. Që, shka? Nëse dhe tashën e për thama për din, shka dole? Valoj që dole me mor pensionin. Apo a? Dole të mi e kështë për një komës kur qysh jam. Ku pankën? Ku pankën polici? Jeja, ku pankën, ku pankën, ku për dhem. O, koma për mrem të shka marru, va. Qysh, veç koma? Po, valoj veç koma mu ka mor të shka. Apo a? Manalt ju. Jo, manalt ju. Ja, pa, pa. Shka? Manalt dikun... Gëmbat! Kerejt organizmi njeriu, dhe më thonë. Pa? Prej këtu, e ta cilë të poshtë, e ta qëtë të guni koftë atje. Nëse si rrinë hazër qësojna, kom edhim të dhe gjollit mijës na i koma na i dorë, se ke për sjellë. E për sjellë ke po. Se hindiku si mikus që do të shkon drejtë... Se këtë në du da morë, basë, se si rrinë në mikus që ti cukur. Këta jenë dy vlozin që kanë mutën e vetë, i të mkutësën, bore të roku qaja, el fati hashkove. A, do me thonë, pi zemre kak na? Je, du të me kontrolu, ta bëm një kontrolu të një, që më kom mirë? Që më kom? Hajde me haj kuft. Go, këllik? Aju, uu, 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 uu. Keq fort. Keq fort. Ti ke hjek shumë kur i koni ri. Vallaj po katrat ator familjes i kum. Ma mua ja. Po po. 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 Këtë, këmë të kopë edhe gisht i malë, këmë të... Kështu këmë të që gisht i malë. Po të kalëzaj, po valoj. A kërë që soj përthu përshkoj ka të koma. Qëtë, zemra në gëmë, kur të dhamë që të gjithë ka ti nuk do këtë... A për ki lodhje? Ha, shumë për e lodhje, ku asë fundi për kam lodhje. Mëset shumë, mëset shumë se dhe lodhje. Pas për kam qore, e me shka me... Këtu nuk dhem, bëmrej, që nuk dhem këtu apëdin, po që tu njëse ta që dhem të dhinë të kopëdin. Ani pëse s'po ma motë edhe komen. Gëm basë që shokjo, si kur unë garorë që ki kjerin. S'ka më kjerë heq. E nejse kështë e kije, që tu njëse e ta një shkonë. Qashtu është, kja garoja, që të njëse që ka da? Ani, ani, qështë dëni ju, veç du më shnosho ne, qa jam e rëndësi, ju qka dëni i bani. E kështë edhe një pikë zemër, po... A, pika, dy Stenda. Tri, dy, dy, tri, tri. Dy be, koleg? A ki me registruje? A, po, okej. Katër Stenda. Pes. Po, tash, pse pes a katër? Pes, koleg. Qike në këm fakultet, do të mja registruje për këtë vitin, qa? Pes Stenda. Gjosht. A, gjosht a pes, koleg? Qysh metëm tash? Zgatë për pes, zgatë për pes. Qysh metëm? Qysh për dënë? Pesh! Pesh! Ani edhe njallë që t'man këj pek rezervë se t'a të vyje, me gjosh bani. Hajde mirësht! Kolek? A më ullë? Ullu! A pjanisën fila? Ullu, ullu! A pëndzesh pak? Ko, ko... Bëm a gati... A dëmë mi hek flek ta? I hani fa shtresin këtë operacione për të rukë. Qo më këtalë për ti hekan flek? Ruje, ruje! Ruje, kolek? Ku? Për të rukë një fa shtresin, një far... Ku për fillojmë? Ha? Ku për fillojmë? Po fillojmë e kosë, ka nërë, ku po fillojmë që ty? A ma injekcionin të pi? Po të pi në veçën... Ja, jam më shumë pi, unë se përduar e vitë qaj pi! Ja, ja, po mrej, jam katë... Po të pi kështu e veçën lëkallë. Ku unë në autobus, a? Nuk ku i dhimë. Hajt, hajt. A mi më shelë sytë. A për dhamë? A për dhamë? Mos bëho, pa dhimë, ta! Mirësht, mirësht. Mirësht këllek, shtë shumë. A, heke në kësin, halo. Mirësht, dhe më thonë 30 sekunda, një, 2, 3, edhe pihesh. Ja, ma qëfarët. A për një? Ja, ja, më kanë zonë mirë. A për një së? Ja, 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 ma, ja, qëtë pa. E, qëtë pa, mirë. Qëtë? Qëtë hitë, sen. Jo, silë, ca dush dhejnë, ca pa. Këllek, shkallë perin.
Ej, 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 që të fa? Skalperim. Po, po, skalper, po, ej. Po, koleg, a po drejtor, te, tel, a pe prej, skalperim, re. Ti më stani në bas, ka me shkue. A po shortoj, rusha. A, më fal, po s'u begjoj. A me skalperin? Po s'u begjoj, koleg, së që tu skalperi. Fal, që këtu kaka. Koko me skalper. Me skalper. A, më s'po që a bërë qajgj. A. Mashallah, koft, me një dzi me puzi, ka se fërt mishi mirë. Më kanë mojë djemë mirë. Vallohi, bravo i koft. Edhe mirë taza. Kusht nuk unë po, koleg. Taza. Pasha, a ma foshën? Me i volë. Pasha zot, a, zamër të vutne. A, e shkromune. Koleg, a ma telin? Telin? Telin, koleg, tja. Se do më në gjithë rrëjme na? E pas ke një fazi, po du më të bo tri fazi, ta shki me kol. Tri fazor, a, një bane. Se dimen t'a zhvyn. A përshe ke hongër bajak i brum? Shumë këm hongër brum! Po vrejet e ke bloku për i njyre! Po thua për shijet krejt ato, e? Për ti salot kur s'pas ke hongër abat? Valoj, për salot. Kolek, një mama shtë, kolek? Shtyje. Kur dani në rohëm nësi një lodhë? Shtyje. Aponin? Aponin t'i shka? Po. Ku pëtëm? Themra komë sa? Themrush. Kolek, kolek, shur kur t'ja sjell qështu, nëse gishti madhe hinë mrena kalzëm. Se ko gishtin. A hini? A i dul shtash? Mirë është, ju qëll. Kush? Ju qëll, hiqa ka dole. Ka dole, op. A, so i dhimit ka dole, qërë. Ma bre. A ma stinden, kolek? A i mirë të kështu? Mirë. Moje vetën, qa është? Pa pëte e mojt jam. Kolek, hajde. O, sëm pe kopise. E, a shiron këtë stinda. A dhe ju a keni shtirë bërë. E në gjite? Ama stendën? Ama stendën? Shtine, moje? Lidhe! Moje mërë lidhe, si dulë zamëna në komë! Pa shka më më lidhë mërë mërë? Mirë është, basta për ishë më mirë! Shëmë mirë! Merë frikëtën, apë një vetë më shlirë, apë doke që me dollë në atyrë dikur. Oho, në gërmi! Ha? Si në gërmi, a jam gërmi nja? Jeje, a përse, ori pa, hëkëri? Që kjo se shënë mo? Jo, që kjo me talque, zemre për jetë, ko. A ti pse? E lidha njëje. Për me? Bravo, këllik. Go moqë, ta këna lidhë njëje se mërët për ta zgjith gruja. Ja, për se zgjith, a e për të... Bravo, kepe. Bravo, kolik. Bravo. Qysh mare... Oqë, e pas ke pas një vort mësh me qëtu ata krynë qëtë hargjë. Hajtve që shtenëm të shkanë goj se thujnë që ashtu duhet. A mësme të kepë kështu në thot. Kolik, ama... A u kry? Ama pa modën? A, oqë, kry? Ashti, ja u shlerova. E, oqë. A, shlerova tash. Ordinon sa junë. Ha, tash. Ja faqen për një. Aha, shushë e mirë. Ha? Prokruk? O, kolegë, kur përshash ka me marë 14.000. Uha! Bac! O! A u bon, e? Vesht! Ma shlirë, dhe qysha? A për një vetë ma shlirë? Ku? Hale, kolegë, komës? Qe? U, se ta shushë që qëj. Mirje. Ja shko problema. Ja pafshojnë. Hajë pash. Falim dhejret shumë. Uha! Bravo të kuft. Hajë pash. Hajë, se duhe në letë i kishi. Kolegë, pagesën. Sa duhet? Që e me këta, se kjo është për këtë punë. 14. 14, 14. Mërë, sa gjithëm? 24. 24, herë. Jënë kom për i matë mira për të kalëzëj. A janë Gjerman? A? A janë Gjerman? Që Gjerman? Partizan? Partizani. Qërë, a banë me kartile? Banë, gjithë, si. Shko, qysh? Pinin. Trekoqa. Qysh? Trekoqa. Falë, kolegë, se... Edhej. Falë, kolegë, edhe erë? Pinin, apë dhu! Trekoqa! Kolegë, i liskusim, një liskusim, për mdo këta këngë putë se guha. Që ta, thuj këmë për? Ja, ish marru këto. Më në shanë? Ja, jesh. Kolegë, kalan të këna lirë. Trekoqa, shkënin bankomat, si me konë shpet ju, në zërni sa dëni. Musë për malin që i këna lo kesh, musë për di që pa thet pinin, së më jam bërë. Trekoqa! Trekoqa! O, s'di me shkru, trekoqa. O, s'di me shkru. A, pa të trekoqa. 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 Tretrosha. Ko, a... A pa dëni me shku me mor pare? Po, qysh me adit pini, ta? Trekoqa. Qo, me tretrosha, që ko nuk tretrosha. Cili peqetynë, trekoqa. E, gjeti vet, trekoqa.
Tretrosha, tretrosha, benin. Koleg, kur të menoj shkeq edhe gjon keq. Unë gullëm. Ma shpadani mja u këthyrës të jëndat. Jo la, ja pashhori se i vet mi e që na mashtruve. Pashje, tre koqa. Tre koqësha, mere vet, falim dhe i qëmë. Me njerë, kofsh për e një ja ju pagur.